Rikthehemi edhe një në studio të nderuar shikues, do të flasim në vazhdim për ditën botërore të hepatitit që shënohet pra sot në të gjitha vendet e botës e do të ketë aktivitete edhe në vendin tonë. Është një tryezë në fakt që organizohet, një tryezë rrumbullakat me moton "Njihu me hepatitin vepro tani", pra edhe ne do të flasim pak a shumë edhe për hepatitin, këtë infeksion që prek, nuk e di, qindra mijëra, nuk e di nëse shkon në miliona njerëz në gjithë globin. Kemi ftuar Skënder Sylën, shefin e zyrës së OBSH-s në Prishtinë për të folur rreth këtyre temave. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes ju agron dhe teleshikuesve të televizionit tuaj. Faleminderit shumë që jeni këtu. Nuk e di nëse teprova kur thash mbas edhe miliona njerëz mund të preken nga ky infeksion në botë. Jo, në realitet nuk e teprova. Në botë, mbas vlerësimet të organizatave botërore të shëndetësisë dhe raportimeve që bëhen nga shtetet anëtare të saj, vlerësohet rreth 400 milion individ, do thotë janë të smur nga hepatiti apo të infektuar me virusin e hepatitit. Këtu kryesisht flasim për hepatitin B dhe C, sepse ekzistojnë edhe forma tjera si hepatiti A, B, C, D, E, dhe kryesisht hepatiti B, C, D përhapen kryesisht përmes rrugëve, do thotë të gjakut, marrëdhënieve seksuale dhe procedurave të tjera jo të sigurta, përderisa hepatiti A bartet kryesisht përmes kontaminimit të ushqimit dhe të ujit. Por për faktin që rreth 400 milion individ janë të prekur, tani vlerësohet në botë, kjo e vërteton edhe rëndësinë që Organizata Botërore e Shëndetësisë i ka dhënë në Asamblenë e kaluar botërore të shëndetësisë në maj të këtij viti, kur shtetet anëtare kanë aprovuar strategjinë globale për adresimin e këtij problemi madhor të shëndetësisë publike, sepse tu nuk flasim vetëm për numra, por këta janë individ që kur infeksioni hepatitit sulmon, do thotë mëlçin në stadet e fundshme, ajo mund të shkaktojë cirozë, mund të shkaktojë kancer, mund të shkaktojë edhe vdekje, dhe vlerësohet se rreth 1.4 milion individ çdo vjet vdesin nga hepatiti. Andaj Organizata Botërore e Shëndetësisë në vitet e ardhshme, prej do thotë deri në vitin 2030 e ka një synim mjaft ambicioz që të eliminohet hepatiti nga globi. Dhe ka gjasa reale që ndodh kjo, se dim që kanë ekzistuar edhe smundje të kaluara që nuk janë më të rrezikshme. Po gjasat janë reale nëse ka një përkushtim nga shtetet anëtare, nëse ka një vullnet politik nga vendimarrësit, nëse ka një angazhim shtesë nga profesionistët shëndetësor, nëse ka një ngritje të vetdijes së opinionit të gjerë publik për mënyrat e parandalimit të infeksionit të hepatitit. Do thotë është një çështje shumë dimensionale dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë ka përcaktuar edhe indikatorët apo treguesit matës të cilët do të monitorohen dhe evaluohen brenda vitit në bashkëpunim me shtetet anëtare, në mënyrë që ky, siç e përmenda në fillim, problem mjaft i rënd i shëndetësisë publike globale të adresohet në mënyrë gjithëpërfshirëse dhe individët të marrin testimin me kohë, por edhe trajtimin e duhur për ata të cilët kanë nevojë. Kush është më shumë i rrezikuar ndaj këtij infeksioni? Cilat vende, po thënë, cilat rajone, a janë vendet më të varfra, më pak të zhvilluara, apo nuk do të thotë kjo asgjë? Jo, kjo ka shumë rëndësi, sepse në bazë të analizave të cilat janë bërë dhe raporte dhe hulumtime të shumta, kuptohet që shkalla e infeksionit dhe atyre të smurëve kronik me hepatit është më e ulët në vendet e zhvilluara, me të ardhurat të larta ku kanë një status më të lartë socioekonomik, kurse është më lartë në vendet e varfra ku kanë edhe kushtet, se ne po flasim përgjithësi për hepatitin dhe kushtet të rënda të sanitacionit edhe kontaminimin të ujit dhe të ushqimit, mirë po edhe në ato vende ku në institucionet shëndetësore nuk ju përmbahen procedurave strikte të sterilizimit dhe higjienës brenda institucioneve shëndetësore, mirë po duhet përmendur edhe disa kategori të larta të rrezikut, siç janë individët të cilët përdorin droga përmes injeksione, mashkuj që kanë seks me mashkuj, apo edhe punëtorët e seksit që janë kategori të rrezikuara, sepse siç e përmenda edhe më herët, virusi i hepatitit, sidomos B dhe C, do thotë nuk bartet vetëm përmes rrugës gjakut, por edhe përmes marrëdhënieve seksuale, si dhe bartet edhe nga nëna te foshnja, nëse nëna ka qenë infektuar, do thotë me këto forma të hepatitit, mirë po fatmirësisht për hepatitin B ekziston vaksina, e cila i jepet fëmijës që në lindje dhe pastaj doza tjera, dhe kështu që edhe Kosova ka filluar me vite të tëra aplikimin e kësaj vaksine dhe është një masë shumë e mirë në parandalimin e hepatitit B. Përderisa për formën e hepatitit C ende nuk ka vaksinë adekuate,
Tani, kohëve të fundit, është një trajtim adekuat i cili nëse ordinohet në mënyrë, do thot me kohë, mënyrë adekuate, përqindja e trajtimit të rasteve, e suksesit të trajtimit është mbi 90%. Të ne se jemi, po ndalim njerë të statistikat në raport me vendet e tjera për ato që folëm më herët, ku jemi ne në këto statistika më ndaj edhe të trajtimi që mund të bëhet në institucionet tona shëndetësore. Po sa i përket shkallës së prevalencës apo përqindjes së hepatitit te popullata e përgjithshme, fatkeqësisht për shkak të mos funksionimit të mirëfillt të sistemit të informimit shëndetësor në Kosovë, ne nuk kemi të dhëna kredibile. Unë e përmenda që në vendet e zhvilluara, përqindja e hepatitit është nën 2%. Mirë po ka vende në botë, po flasë gjithë një për popullatën e përgjithshme. Kurse në vendet tjera, bje fjallën në Egjipt përmendet një shifër madje deri në 10%. Kosova nuk mund të jetë përjashtim i rajonit apo globit, dhe nëse marrim përqindjen globale, do thotë rreth 5%, ajo është mesatarja globale, Kosova duhet të jetë aty. Mirë po janë bërë disa hulumtime përmes përkrahjes së fondit global, kryesisht në kategoritë e rrezikut të lartë, që përmenda individët që përdorin droga përmes injeksione, mashkuj që kanë seks me mashkuj, si dhe punëtorët e seksit. Dhe unë do të përqendrohem kryesisht te individët që përdorin droga përmes injeksione, ku ka dalur përqindja me lartë, sepse janë bërë 3 studime në vitin 2006, 2011 dhe 2014, përderisa në studimin e parë ka dalur përqindja rreth 12.5%, në studimin e dytë 37%, kurse në të fundit rreth 27%. Do thotë shifrat kanë variruar, mirë po shtrihen ato përqindje që janë gjetur në vende tjera, ndonse në vende tjera janë raportuar edhe shifra më të larta, po flas gjithnjë për kategoritë e rrezikut më të lartë. Të mënyra trajtimit edhe në vendin tonë, a ekziston sikur në secilin vend të zhvilluar, në secilin vend normal, kjo mënyrë e trajtimit atyre që janë të infektuar me hepatit? Po në botën bashkëkohore. E para është që në botën bashkëkohore sot informacionet për mënyrën e trajtimit shpërndahen brenda ditës. Profesionistët shëndetësor kosovar kanë mundësi dhe qasje për të ndjekur format më bashkëkohore të trajtimit. Mirë po, krahas njohurive, ekziston edhe një kost të trajtimit, sepse çdo herë barnat e reja, të cilat janë në dispozicion, e kanë një kost të mjaft të lartë. Kjo kosto shpeshherë mund të jetë e papërballueshme për individët të cilët vuajnë nga hepatiti. Kosto e lartë, por edhe efekti i tyre është më i lartë, ai bie ashtu apo duhet provuar, duhet kohë që të provohen? Jo, kjo sepse tash janë disa barna që janë duke aplikuar vitet e fundit, efekti i tyre është mjaft i lartë. Andaj desha të përfundoj mendimin që Organizata Botërore e Shëndetësisë ka rekomanduar të shtetet anëtare që të mundsoj edhe përmes kompanive farmaceutike që përmes prokurimit të barnave gjenerike, ky çmim të bie që të jetë i përballueshëm për shtetet, por edhe për individët të cilët kanë nevojë. Andaj është dimensioni edhe i njohurive, por edhe dimensioni i kostos së trajtimit, i cili fatkeqësisht ne dim që në Kosovë për shkak të buxhetit të ulët për shëndetësi, sepse konsiderohet vetëm rreth 2.7% të GDP-s ndahen për shëndetësi, është e pamundur që të mbulon të gjitha nevojat e qytetarëve për gamën e gjerë të problemeve shëndetësore me të cilët ballafaqohen ata. Po këto bana gjenden edhe në tregun tonë apo jo? Mund të sigurohen? Po mund të sigurohen në gjithsesi, mirë po ne kemi edhe persona, do thot me përshkrimin e individëve, edhe në rajon edhe në vendet e tjera, ka individ cilët kanë porositur, kuptohet që ato duhen gjithsesi të miren pas përcaktimit të saktë të diagnozës, sepse jo çdo infekcion me hepatit C apo B ka nevojë të trajtohet, një përqindje konsiderueshme e individëve e luftojnë vetvetiu pa shkaktuar dëme në malqimir, po pastaj përmes analizave laboratorike dhe gjendjes klinike nga klinicistët të cilët në Kosovë profesorët e klinikës Smundje Ngjitse kanë përvojë me dekada në trajtimin e këtyre problemeve, përcaktojnë momentin se kur duhet. Andaj edhe trajtimi është individual, secili individ, mirë po Organizata Botërore e Shëndetësisë ka hartuar edhe protokollet e trajtimit të udhërpyesve dhe në tryezën që do ta kemë sot nga ora 11, ne do t'ju rekomandojmë institucioneve shëndetësore që të adaptojnë këta udhërpyes global për kontekstin kosovar në mënyrë që t'i përmbajmë një protokolli të trajtimit. Flasim për këtë tryezën që keni më vonë, po para se të trajtojmë është mirë që të mbrohemi apo jo, në mënyrë që të mos vijë deri te nevoja për të trajtuar nga një infekcion, nga një smundje cila të qoftë. Si mund të mbrohen qytetarët nga ky infekcion? Mbrojtja nga
infeksioni me hepatit i përfshin disa hallka. E para, individët duhet të ikin sjelljeve të rrezikshme. Do thotë mos përdorimi i drogave të injektueshme, pastaj çdo herë nëse kanë marrëdhënie seksuale të panjohura të bëjnë përmes kondomit, si dhe gjithsesi të ketë një kontroll të punëtorëve të seksit. Por një dimension shumë i rëndësishëm është dhe procedura strikte që duhet të respektohen brenda institucioneve shëndetësore, si gjatë aplikimit të injeksioneve, si gjatë aplikimit të procedurave invazive mjekësore kur preket integriteti i lëkurës së organizmit të individit apo të organeve, operacionet të ndryshme kirurgjike, si dhe gjatë procedurave të transfuzionit të gjakut. Por edhe kuptohet, ne po flasim për këto forma që përhapen përmes gjakut, kurse sa i përket hepatitit A, duhet një përmirësim i higjienës personale, të kushteve të ujit, të sanitacionit dhe të ushqimit, me qenë se një numër i konsiderueshëm i hepatitit A shkaktohet përmes këtyre rrugëve. A ka një vend në Kosovë, një rajon në Kosovë që është më i rrezikuar se një tjetër, se të tjerët për shembull, nuk e di nëse është bërë një analizë e tillë? Po jo, nuk është bërë një analizë. Pas këto kushte që po flisni, ujin e kontaminuar është çështje e tjera. Po sa i përket hepatitit A, mund të ketë dallime dhe ka pasur në kaluar, kurse sa i përket forma të tjera të hepatitit, sepse fokusi në hepatitin kronik, nuk besoj që ka dallime signifikante në vend të rajone apo zonave të saktuara, mirë po prap ato kategoritë e rrezikut që i përmenda më herët mbesin në dispozicion, mirë po janë edhe disa procedura tjera, si përmenda nëse bie fjala një tatu, një piercing apo diçka, nuk aplikohet në mënyrë sterile, ai paraqet po ashtu një rrezik potencial për individët që të marrin hepatitin. Nëse individi që aplikon ato procedura, do thotë injeksioni, mund të jetë i kontaminuar nëse është përdorur te një person tjetër që ka pasur. Andaj secili duhet të ketë kujdes sa i përket mbrojtjes individuale. Andaj dhe motoja e si vjetme e ditës botërore të hepatitit është njihu me hepatitin veprotani. Veprotani dedikohet edhe individit, edhe institucioneve, edhe agjencive ndërkombëtare, edhe institucioneve të tjera, kompanive farmaceutike, institucione hulumtuese shkencore që të bashkojmë forcat në mënyrë që deri në vitin 2030 të arrijmë të eliminojmë hepatitin dhe të jetë një histori e suksesshme e komunitetit global. Të përmbusht ajo agjendë që tashmë ekziston, apo jo edhe në letër. Flasi pak për Tryezën, pra tash që është organizuar sot, faktikisht organizohet sot me moton e njëjtë, apo jo? Njihu me hepatitin, veprotani dhe do t'ipen ato këshilla që i përmendet pak a shumë, apo jo? Edhe për institucionet shëndetësore që t'i aplikojnë ato. Në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, Institutin Kombëtar Shëndetësisë Publike, Klinikën e Sëmundjenjgjisë, do t'jetë një tryezë në ambientet e klinikës infektive, ku do t'jenë përfaqësues të institucionet të lartë përmendura. Ne po ashtu kemi zhvilluar poster të cilët janë me informata mjaft të qelluara, të kapshme për secilin individ, qoftë për profesionist shëndetësor, qoftë për qytetar të rëndom, por edhe përfaqësuesit e institucioneve, edhe nga instituti do të paraqesin prezantime lidhur me testimin, lidhur me gjendjen Kosovë, lidhur me rastet, me mundësitë e trajtimit, por edhe probleme dhe sfida, si dhe rekomandimet të cilat besoj që të dalin në fund të kësaj tryeze, në mënyrë që edhe Kosova t'i bashkangjites iniciativës globale me synimin madhor që kemi për eliminimin e hepatitit deri në vitin 2030. Do thotë është një agjendë jo për të shënuar një ditë, po për vite të tëra. Për të marrë obligime, si më thonë më shumë, base. Po patjetër edhe kjo është në kuadër të agjendës të qëndrueshme zhvillimore të Kombeve të Bashkuara, ku synimi i tretë i kësaj agjende është përmirësimi i statusit shëndetësor të qytetarëve të globit. Kosova është pjesë e zhvillimeve globale, andaj nuk do të mbetet të përjashtuar dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë është në dispozicion për të ofruar gjithë materiale nevojshëm dhe asistencën teknike drejt arritjes këtyre synimeve. Dhe institucionet e Kosovës në rastin konkret duhet jo thjesht të thonë që po dakordohen, por edhe të veprojnë, apo jo? Patjetër. Ti përmban asaj agjende që është jo vetëm që të thonë, po secili vend është zotuar në Asamblenë e Përgjithshme të Organizatës Botërore të Shëndetësisë se do të veprojnë. Fatkeqësisht Kosova ende nuk është shtet antar i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Mirë po rekomandimet e Asamblesë ne u përcjellëm me institucionet të Kosovës dhe nuk mjafton vetëm
një deklarim formal, por një angazhim dhe institucionet shëndetësore të Kosovës duhet ta kenë rolin udhëheqës në këtë ndërmarrje të përbashkëta. Zoti Sylla, shumë faleminderit që ishte në studion e programit të mëngjesit. Uroj që të shkojmë barë edhe kjo ngjarje, ky aktivitet që ju organizoni sot. Ju faleminderit. Sigur gjithë të tjerat. Faleminderit juve edhe një herë të nderuar shikues për mbyllim këtu me këtë pjesë. Shkëputemi tani nga studia e programit të mëngjesit. Është koha për ndjekur edicionin e tretë të lajmeve për ditën e sotme.